shpresoj të kaloj një natë mrekullueshme dhe të kënaqem në gjithë pamas. Atëherë falenderoj të gjithë të pranishmit, sidomos mësuesat dhe dua një ndërtërkitje të fortë që ne kemi përgjigjuar gjithë ditën. Këtëm drejtojnë në shkollës të zotë e blerim që ka të të fjallë bukra. Shpresoj. Mirë mbrëma, ju përshëndes gjithë. Për gjatë tre viteve kemi qenë së bashku në rrugtimin e ndjekjes, së vazhdimit dhe përfundimit të shkollimit tuaj në arsimin e mesa. Shpreh bindje se tashti të gjithë ju keni potencialin dhe maturinë e duhur që të bëni zgjedhjet e duhura, të merrni vendimet e duhura për të ardhmen tuaj. Duke përfaqësuar dhe stafin e mësuesve, dua t'ju uroj të gjithëve shumë suksese dhe fat në fitimin e atyre degëve që ju preferoni në institucionet e arsimit të lartë. Shumë suksese do t'ju uroj edhe atyre maturantë ose grupimit të maturantëve që kanë zgjedhur të ndjekin rrugën e punësimit, si jashtë edhe brenda vendit. Në mbyllje, për të mos u zgjatur shumë, një këshill do t'ju jap. Vlerësoni dhe të çmoni në maksimum shoqërinë e gjimnazit, si një miqësi të pastër që koha do të tregojë sa e çmuar është. Suksese në rrugtimin tuaj të mëtejshëm. Kalofshi një mbrëmje sa më të gëzuar. Faleminderit. Thank you.
Thank you.